Albano Bogdo merr vendimin, largohet nga ferma VIP. Albano Bogdo ka qenë një prej fermerëve më të komentuar të këtij edicioni të Big Brother të ferma VIP. Albano Bogdo ka qenë një prej fermerëve më të komentuar të këtij edicioni të ferma VIP dhe së fundmi ka marrë një vendim. Ai është larguar nga ferma pasi debatit që ka patur me Robertin në përpjekje të gjithë fermierët të tjerë që kanë qenë aty pranë për të mbushur mendin që ai të mos largohet, ai e kishte të vendosur. Që ai të mos largohej, ka insistuar shumë Çilida Xhilaka, Dionis Biba dhe Ditea Berisha. Nuk mund të thotë Roberti se çfarë duhet të bëj unë, shprehur aktori ndër të tjerën, por për gjithë fermerët e tjerë u mërzita me këtë vendim të aktorit, i vetmi që nuk e përqit Rezin ka qenë vetëm shkaktari i këtij debati, Robert Aliaj.